ish Republika e Mirditës. Mirdita, si krahin autonome, po ashtu dhe principat që nga viti largët 1491, mbeti e lirë dhe me të drejtat e plota. Mirdita, si principat që peshher ka marrë në mbrojtje Hotin, Gruden e Malsin, Kelmendin e Prizrenin, Shkupin e Kurbinin dhe Lezhën e të tjerë. Veshtërsit matë mla politike, Mirdita do t'i kalonte në vitin 1919, pasi si që thuhet, disa persona nga shkodrat e mirë paguar nga autoritetet për te i kufirit, pra në afërsit e Lezhës, princin e Mirditës preng Bib Dodën. Disa mirditor që ndolëshin në shkodrë, kryen vrasje dhe masakra ndaj banorve të shkodrës në shej hakmarrje për princin e tyre. Në Mirditë, unë blodhen bi 700 luftetar për të sulmuar shkodrën me qëllim për t'u hakmarrë për vrasjen e princit. Me njëherë, konsulli francez në shkodrë thirri në një takim urgjent Marka Gjonin, ku i kërkoj që të ndërhynte të qetëson të poplin. Pas ndërhyres të Marka Gjonit, forcat mirditore u këthyrë mrapsh që ishin afruar afer në Araqit. Në vitin 1920, qeveria Tiranës kishte planifikuar shpërbërjen e Mirditës duke e coptuar dhe ndarë në tre pjesë. Kjo loje Tiranës i rritoj derë në Gjon Markajve dhe mbarë Mirditën, kështu që dera princërore Mirditës thirri në një mbledhje urgjente, 12 bajrak të gjithë krerët e fiseve për të vendosur përfundimisht mbi fatin e Mirditës. Mbarë populli doli mali dhe u pozicionun afër kufive që e ndanë me shkodrën, Lezhën, Kurbinin, Matin, Dibrën dhe Kuksin. Në të gjithë vendin, tashma ishte shpalur gjendja jashtëzakonshme. Dera princërore dhe krerët e Mirditës diskutuan dhe vendosën përfundimisht që Mirdita të shpallej Republika e Mirditës me president, me kushtetut dhe me administrat. Në të njëjtën kohë, ju nisëm telegram shteteve përëndimore duke ju kërkuar që ta ninin si republik në një kohë shumë të shkurtër. Republika e Mirditës e para union nga Franca, pasi Franca me Mirditën ishin të lilur, sepse princi preng Bib Doda ishte kumbara i Napoleon Bonapartit III dhe Franca ishte garantusja në diplomacinë evropiane që të mbronte pa prekshmërinë e Mirditës. Me njëherë pas Francës, Republikën e Mirditës e njohen Austria, Hungaria, Gjermania, Italia, Spania dhe Vatikani. Mirdita u shpallë Republikë me 21 korrik të vitit 1921. Presidenti Republikës së Mirditës ishte Gjon Marka Gjoni, Ministri Punëve të Jashtme Anton Ashiku, Ministri Luftes Preng Dheshi, Ministri Punëve të Brendshme Zef Ndoci. 12 deputetë Republikës së Mirditës ishin 12 bajraktarë të Mirditës. Pas këtij lajmi që Mirdita shpallet Republikë, e cila u njeh nga shtetet perëndimore, menjëherë forcat e qeverisë së Tiranës nisën ofensiven ushtarake drejt Mirditës, ku u ba një luftë titanike, e cila u pasqyru nga mbar mediat ndërkombëtare me kryetitujt Republika e Shqipërisë sulmon ushtarakisht Republikën e Mirditës. Pra, tregohej qartë që Republika e Mirditës u njoh në perëndim si qeveri me flamurë, me vul, me pulla postare dhe të tjerë. Por kjo nuk do të zgjaste shumë, pasi presidenti Republikës së Mirditës, Gjon Marka Gjoni, kërkoj që Mirdita të ndërpriste luften me qëllim që mos të derdhej gjak vllazëror.